Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin, për të sjellur tek ju këtë herë një lajm të dhimbshëm, një lajm të prekshëm. Muaj më parë në estradën shqiptare ndodhi më e tmerrshmja. Këngëtari shumë i dashur për publikun, djali që dhuroi një energji të paimagjinueshme, buzëqeshja e tij që në fakt u shkruajt nëpër gurët e çmuar nga Perëndia, nga ëngjujt. Çiltërsia e tij humbi jetën në mënyrë të papritur. Do të ndaloj tek Shpat Kasapi. Shpat Kasapi, një personalitet i shquar i muzikës shqiptare, ndroi jetën dhe shokoi të gjithë shqiptarët. Kur e përmendim Shpatin, nuk ka sy njeriu që nuk loton. Nuk ka nëntë që nuk e ndjen sikur të ishte fëmia e saj. Dhe nuk ka i ri që nuk kujton këngë të bukura dhe hite që Shpati i solli për dekada në skenën shqiptare. Dita e sotme për familjen Kasapi, konkretisht për Selvien dhe për Roelin, është ditë e veçantë. Sot Shpati do të festonte ditëlindjen e tij të radhës. Do të mbushte 41 vjeç. Por Zoti vendosi ndryshe. Zoti vendosi që Shpati këtë ditëlindje ta feston mes ëngjujve dhe jo mes njerëzive. Dhe Selvia në këtë ditë të veçantë ka shkruar një status shumë të ndjerë, i cili në fakt na ka emocionuar të gjithëve. Ajo në rrjetin e saj social Instagram ka ndarë dhimbjen e saj shpirtërore në këtë ditë që nuk e ka më. Deri në vitin e kaluar, do me thënë, festonin bashkarisht, gëzonin, përqafonin njëri tjetrin, dhuronin dashuri, ndërsa këtë vit jetojnë me kujtimet. Sot është dita jote. Ti nuk je larg. Je vetëm në një formë tjetër. Je ëngjulli ynë mbrojtës. Çdo bekim që na vjen, çdo gjë e bukur që na ndodh, e ndjej si shenjë nga ti. Roeli po të thotë dedi, dhe zemra ime e di që ti e dëgjon, që je pranë nesh. Urime ditëlindje në parajs. Shpat, 5 muaj par ty, po gjithmonë në zemrat tona. Selvia ka shkruar një shkrim tepër të ndjerë, e cila përshkruan edhe atë dhimbjen që nuk e ka partnerin e jetës, por edhe atë lumturinë që Zoti e ka shndruar në një ëngjëll, sepse ne besojmë që është në ëngjëll, për faktin sepse ai kishte një shpirt jashtëzakonisht të pastër dhe mirësia e tij lexoheshte që nga sytë, njerëzit të cilët dinë të lexojnë sytë, dinë të lexojnë edhe mirësinë. Unë shpresoj që familja të ketë marrë pak veten dhe uroj me zemër që zëri i tij të jehon gjithmonë, sepse njeri i suksesshëm në jetë është ai i cili edhe pas ikjes së tij le vepra dhe përmendet. Dhe në këtë rast Shpati ka lënë vepra shumë të bukura dhe përmendet, sepse në këtë univers të gjithë jemi që do t'ikim, asnjë njeri nuk do të jeton për gjithmonë.